Çfarë realisht u diskutuan, çfarë u tha Kurti, cila ishte realisht nga dëshmëria e tij ose cili ishte plani i tij për gjithë këtë çfarë ka ndodhur sot në veri? Ishim një pjesë jo shumë e madhe medjeve, si 78 persona brenda aty, por fillimisht besoj që është veprim pozitiv i kryeministit Kurti dhe sidomos për këtë pjesën e atyre që ndjelin mlef ndaj medjave që janë financume nga Vučići, janë serbofolse, kanë të ardhme dyshimi shumë rrët. Pra, mediat po luajnë një rol të rëndësishëm, sepse kur pa e përmendi këto, pa përmendi me qëllim, sepse ka dhe indikator brenda kabinetit kryeministri që janë pajtu shumë shpesh me komente të tilla, kur janë bërë në pyetje media, madje edhe vetë zoti Kurti shpesh ka përmend që ka media që kanë tyra të dyshimta që mund lidhen nga Serbia. Këto për pramendit në shkurt të mysh për me potencu që sot mediat kanë bo, besoj një pun të jashtë zakonshme, gjithë kolegët i përgëzoj për angazhimin, për punën, sepse ka qenë gjithë shka, besoj në suadët të pjesës profesionale, të paracitër në base edhe zhvillimit e shpeshtë në veri, na kanë adaptu që t'jemi më pozitive dhe t'jemi më korrekt në raportime. Për çka? Unë? Po. S'ko këtë umni mirë. Që që mediat e gjirojnë dhe kemi teknologjinë e zhvilluar që ta mbojnë mendë. Nuk këtë umni mirë. Thash po të... Po të unë e thash diçka tjetër. Thash kështu, që është veprim pozitiv para të se shka ështon dhe i sot në raport. Pra mediat ko kanë të rëndësishme kur është në pyetje shteti, kur është në pyetje interesi, pra mediat po më kanë me kryer një rol të rëndësishëm, një pozicion të mirë që më çu kë strategji përpara për me luftu pra terrorizmin. Kjo është ajo që e njofta kryeministrin krahas kret deklarimeve dhe sulmeve të vazhdueshme që kanë bërë dhe njerëz afër tij, po dhe vetaj, po dhe shumë struktura të tjera që lidhen me kryeministrin. Pa ajo çka më shumë është fokusuar, kryeministri ka qenë informuar të përgjithshme për ndaj për situatën. Veprimet ka dhënë më shumë detaje edhe për operacionin që ka ndodhur gjatë natës dhe deri sot dhe natyrisht nuk ka pas ndonjë gjë specifike në të cilën mund të jetë informacion sekret që s'mund ndahet për publikun, pas një komunikimi për çastin që media duhet të kenë raport me raportimet që po ndodhin në pjesën veriore, sidomos të këtë rastit të sotëm dhe kjo pjesa e përpjekjeve të vazhdueshme të Beogradit që mbi dhon konotacion fetar pikërisht çështës së manastirit. Ajo që ka për mua koptova aty rrugës dhe po du më lidh me të që ka tha Halil e Merë dhe ku folim për dialogun, është qështja e veprimeve të përëndimoreve shtetëve të kuintit në raport me temën sot. Dhe gjoni, nuk mos pridni që dikush prej shteteve normale. Demokratike nuk qohet me dënu veprime në sotëm që ka ndodhë në Kosovë. Mos prisni që dikush nuk qohet me dënu vrasin e një qytetar thjesht lërmë një polici që ka rënë në krye të dyrës. Pra, kjo Blerim dhe Granar dhe gjithë ju tjerë, nuk e shbën Albin Kurti nga detyrat e tij të vazhdueshme që ka në raport me dialogun. Nesër, qysh nesër? Qysh nesër Blerim? Qysh nesër Kurti ka më ballafaçuar me çat borëdhën në njëjtë që sot ti pelavdon? Qysh nesër Kurti ka më ballafaçuar? Pozicion shumë më të favorshëm strategjik, taktik, gabim është. Nuk ka përfunduar me këso në sotën policisë të gatimit të Kosovës, zot Blerim. Kuptoni se ni çupesh. Lufta sot është një veprim, të cilën ne deri tash e njoftëm, nuk ka luftë konvencionale me tenka. Deri tash e njoftëm si veprim, deri tash e njoftëm si veprim të mirë të shtetit me kryetën e drejtëve të Kosovës për me kryer një punë ku është senu sovranitet. Tash dëgjom, nuk është mbyll shëndërtimi me këtë rason. Blerim, të lashin veri kanë me vazhdu, se se në të vazhdu që 23 vite. Qaj Borrelli njëjtë, qaj Blinkeni naiv, qaj gjithë të tjere, qysh nesër kemi pas e shka kanë me bo? Shteti ligjor është vërtet, sot ka ndodhë, po shteti ligjor është me marë obligime ndërkombëtare, a e din? Naturisht. Apo? Po, okej. Tash ti, kthehemi te dialogu. Kthehemi te dialogu, zotëri të nderuam edhe bashkë me kolegun Matoshi, që bason me vazhdu që ka marrëveshje. Zotëri të nderuam, Albin Kurti nuk është interesuar për marrëveshje me Serbinë, dhe jo me qëtë Vučićin. Harrojni që zoti Kurti e bën asociacionin, harrojni që vjen ditën e pikë ku pajtohet me Serbinë dhe qet në shkrim në letër me Serbinë. Unë e pyu thëmë këtë jo garantoj edhe kjo përshqypje së vishë sa mu ka vërtetu, po njërë be që ka thonë... A i vetë po atë kërkoj zbatimin e marrëveshjes. Po e kthej pak në rolin e Kurtit. Jo, po e kthej... A pa zoti Kurti kërkoj zbatimin e plurë. Po e kthej vetë pak në rolin e Kurtit. A i po thotë, pa e kene vetë që ka mendonë.
Sa e kështu e thot. A, unë pesh kohë që kam mendon dikush privatisht të shtëpia zbenoja e bullshiti, unë e kshy vetë kam mendon në kuptimin institucional. Çka mendon ai kur është me familjen e vet mus pesh kohë si jap. Sa lën vushisi këtu në shumë marrëveshje po Albinës në shujt. Nuk është ashtu, ju në pajtu të dy. Asnjëri as tjetri s'ka pajtë. Edhe ti e din çka pajtë pajtush me hipon marrëveshje. Zot, po çështja çështja e dialogut vetëm kështu se kjo është. A ka dhënë ky ministri i Kosovës që kërkoj zbatimin e marrëveshjes plotësisht. A ka thonë? Në plotni. Fidoni. Në plotni, a ka thonë? Apo unë po mashtroj. A ka thonë? Ai presupozoi që ka marrëveshje. A diçka ti? Unë presupozoi si qytetar. Jo, nuk ka marrëveshje. Presupozoi që ka marrëveshje dhe kryeministri i Kosovës po kërkon zbatimin e saj. Ka vërtetu të ajtën që s'ka marrëveshje as çka pas. Kjo që në studio ki fol për marrëveshjet orit, nëse nuk implementojmë ka mekanizmën dëshkues, cili mekanizëm dëshkues i ndërua Lali? Ku është ai? E po, është ju. Ku është? Shkenë Serbia, ka e Kosovë. Çka? Po lënë me rënë masë të zonë. Masë të zonë të më për sezonin i veri. Vezë është diçka t'ju t'ju spjegoj pikën tjetër. Edhe diçka. Kuptojnë një gjë. As Vučića, as Kurtin nuk e të intereson me i dhonë zgjidhje kësaj pune. Edhe njëherë po thëm, pi nuk, as marrëdhënia në raport me ndërkombëtar nuk ka ndryshu pas veprimit sotëm. Nëse menoni që këtë rështon të është ka Kurtit dhe i bindën s'ka nevojë më rësumë të rështon të i drejtës. Përshat të këti veprimi këthehen dhe shuat bëgën zera, prapë keni gëbim. Jo që është, e se ka me kërë kërë zbatimin e ma vishkës. Nuk ka alternativë pos dialogu të indërur e blerim. Po, është që është e arme ka përfundu 99. Po që është përshka në dialog, edhe që është përsidhe në vana, dhe shqecimi, dhe shqecimi, a pa të se kuptoj me fita se s'po ma raplon mirë. Dhe shqecimi vetëm. A përdo me dhonë që kjo është ka kando sot, kam i qu prap njesër, në pozicionat e njëjta negociuese Kosovën e Serbinë thotë ku çfarë ka ndodhur që ta kuptojmë se në Bruksel çfarë po të kuptojmë se po do me kuptoj sa aty po zhvillohet në Bruksel jo në ishin takim në fundit unë kam pastor në po shkon Kurti edhe po shkon Vučići nesër që rjedha edhe po ulën tavolin edhe po folën në situatë sikur që mos me pas ndodhur po bëjmë çfarë problem derim se çka negociohet po më vetë ka problem negociohet ajo ndy po që të marrë vesh jo për sekvencë. Apo sekuentimi, shko sekuentimi. Pja bojna parafart, njërë simetrike, jo njërë asimetrike. Sekuentimi në ne kuptoj qili ka dhe të imin e parë. Bima asociacionit ta një këshyri me bërë. Përshqi Amerikanë për i thotë Kosovës të e ki hopin e parë. Ani. A më që shtu? Po. Gju po mundohen i mëdhë me thonë jo jo, a i ko me levi. E rrugës kur pëndod një shkele kash flagrante, skandaloze, terroriste. Tak, shiko. Edhe përfoqa petë. Unë mu më vjen keq që një polici super profesionale më dolë dikush e me shqyzu politikisht. Kush po dhe që me shqyzu politikisht? Policia nuk shqyzu.